Lodha po ma tregon që tu nuk e posh asnjë qytet që ishte në humbje. Metaforë. Skënderaj. Metaforë. Mahalla, mahalla nuk votohet, ose do kur hupin njerëz fillojnë ma me mahalla mu lavdru, me Mitrovicën, me Skenderajn, pse? Pse baza është tu hupën. Baza ka është minus. Jo, jo. Po, baza është në minus. Jo, Kjo është jo, e vërteta. Jo, More e vërteta e numrave është. Më fal veç pak. Po. E vërteta e numrave dhe përqindjeve. Edhe mungesa vullnetit politik me dalë. Dy. Po. Reagimi i zotit Peci është i drejtë dhe tepër korrekt. Aty kanë humbe, kanë thy qafën dy liderë të opozitës. Dhe nuk është pak ajo, në qytetin e tyre. Zoti Hamza humb që katër herë në mënyrë drastike prej zotit Kurti. Zonja Osmani është në përqindje shumë Po, të Zonja Osmani shefe sa ka marrë. Ama a jeni a jeni jo, jo, ka shumë rëndësi kjo simbolika ka rëndësi në politikë. Zgjedhja në diasporë, zgjedhja në diasporë mbi 82% ka pas dalje. Prej 138.000 votave, që i bie 113.000 vetë kanë votu. Tash sa ndahet, qysh ndahet ajo përqindje përmes partive, nuk e dim. Ju mendon dhe që ta ketë Vetëvendosja këtë përqindje? Hajde, le të presupozojmë 70.000 le të ketë Vetëvendosja. Unë prapë, po mendoj që është rënja e madhe, domethënë, megjithatë. Okej. Rënja ma e madhe është humbja e këtij moralit, ha? Se morali jot ka ra, votuesi jot me dalë për ty. Megjithatë, aq më tepër kur është pretendu për 60. Kundër të asaj çka. Aq më tepër kur është pretendu. Ndryshme, dakord, dakord. Që të lejojmë të tjerë ta lexojnë situatën. Unë absurditet në shpjegimin e Mu më duk pak Zotit Shkodra nuk shoh sa shoh diçka shumë të bukur këtu, që inshallah lëvizja Vetëvendosje ka njerëz me ditë me shpjegu në këtë farë forme, mi qitë akull veti, në këtë nxehje që... Si Shkodra që po e bën? E po, e atë bukur e ka nxjerrë, e ka nxjerrë këtë modelin e jo përqindja, jo dalje, jo mos dalje, o burrë. Është faktike kjo, s'ke çfarë i bën kësaj. Pozicioni është humbje, që në